Policia e Krujës ka parandaluar një krim këtë herë në një shkollë. Një 14 vjeçar nga fshati Larush ka tentuar të vrasë mësuesin në klasë me pistolet, pasi ai nuk e kishte përfshirë në një garë sportive. Ngjarja ndodhi mes ditën e së mërkurës në shkollën 9 vjeçare të fshatit Larush, kur nxënësi është konfliktuar me mësuesin. Kanë qenë shokët e tij të klasës që kanë parë 14 vjeçarin të marr armën dhe kanë lajmëruar më njëherë drejtorinë e shkollës. Më pas është njoftuar policia, e cila ka arrestuar në flagrancë 14 vjeçarin. Kontrolli fizik që u kryet të miturit, ju gjetë dhe ju sekuestruan një armë zjarri tip pistolet e dy fishek.